Një pjesëtar I forcave të armatosura të Maqedonisë që po ndihmojnë në rajonet e prekura nga vërshimet, rrëfen realitetin tmerruese dhe ndihma institucionale është selektive në baza nacionale. Ai pyet se ku janë përvajtuesit tanë dhe pse kanë urdhra të ndihmojnë vetëm vendbanimet maqedonase e jo edhe Asambegun. Ju lutem mundësisht të ngelem anonim, jam pjesëtar I armatës shtetërore, ku veproj dhe punoj si ushtar, I revoltuar dhe më shumë lehtë dhe me pamundësinë që të bëj diçka më tepër. Ua shkruaj këtë mesazh të paktën opinioni gjithë të njoftohet me situatë reale që po ndodh në lidhje me ndihmën që ofrohet në vendet e prekura nga fatkeqësia natyrore që psuam javën e kaluar. Është dita e 6 dhe ne si armatë jemi në terren për të vepruar dhe ndihmuar, por ajo që më shqetëson është pa dhe selektimi. Dita e 6 që ne veprojmë vetëm në rajonin e Stajkovcës dhe Ingjikovës, as edhe një dit nuk kemi kaluar në lagjin e Hasanbegut, duke pasur parasysh që nga fatkeqësia Hasanbegu e pësoj edhe më rënd, ato e kemi lënë vetëm në duart e disa organizatave humanitare dhe njerëzve human e vullnetar. Dhe jo vetëm ne si një institucion shtetëror, por edhe policia e BR-s zjarfiksit, ujësjellësi dhe kanalizimi, kryqi kuq që të gjithë janë të përqendruar vetëm në rajonin e Stajkovcës edhe Ingjikovës. Vërtet më vjen shumë keq pse institucionet shtetërore nuk ndihmojnë në Hasanbeg, pse ne si armata se dhe një dit nuk u ndalëm që të ndihmojmë edhe në Hasanbeg. Selektime në bazë etnike kemi pasur gjithnjë, mirëpo që do kemi edhe ne një fatkeqësi si kjo nuk kam besuar. Është jo njerëzore, e turpshme, ndarje nacionaliteti në fajtkeci, e pabesueshme, por një fakt. Atëherë përderisa ekziston një fakt I tillë dhe ka ndarje, ku janë përfaqësuesit tanë? Pse kemi urdhra të veprojmë vetëm në rajone që përmenda më sipër? Shkrua një ushtar anonim.